Kryeministri holandez Dick Schoof u takua me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky dhe u zotua se vendi i tij do të mbështesë Kievin politikisht, ushtarakisht dhe financiarisht. Kjo ishte vizita e parë jashtë shtetit për Schoof që nga marrja e detyrës. Sot ne ju njoftojmë për llogaritë e kabinetit holandez se do të mbështesim Ukrainën me 210 milion euro shtesë për të mbrojtur infrastrukturën energjetike dhe për të rindërtuar aty ku nevojitet. Së bashku me Zelenskin, Schoof vizitoi edhe një shkollë nën tokë në Zaporizhzhia, ku zhvillohet mësimi për të mbrojtur nga bombat. Ndërkohë presidenti rus Vladimir Putin foli me studentët në lokalitetin Kizil në ditën e parë të shkollës. Putin tha se mendimet e tij ishin me fëmijët në rajonin e Kurskut, Belgorodit dhe Brianskut, që u detyruan të bënin mësim online për shkak të luftimeve në kufi. Natyrisht, vendi dhe forcat tona të armatosura do të bëjnë gjithçka për të siguruar një jetesë normale në këto rajone, që jeta normale për fëmijët të rikthehet. Televizioni shtetëror rus raporton se shkollat në Kursk janë pajisur me streha nga bombat për shkak të vazhdimit të inkursionit Ukrainas në rajon.